Fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili me mirësin e ati na mundsoj që fjallët e ati ti ndëgjojmë dhe ti kuptoj. Lusim Allahun Azza wa Jall, që të naban prej atinve që i ndëgjojmë fjallët e ti, dhe pas taj i shëndrojmë në nefër asu si që kalip aj. Ne dhe më te i vazhdojmë të flasmi mbi shenjët e më dha të kiametit. Dhe kja është dersi tretë me radhë që flasmi mbi shenjën e dytë të kiametit që ka të bëjë me zbritjen e Isës a.s. Dhe në dersët e kaluar njoftuam dhe folëm për çështjen e Isës a.s. dhe se si Allahu Azza wa Jall me urcin e ati e krijoj atë prej nane pa baba. Dhe Allahu Azza wa Jall Isa ibn Merjemën e zgjodhi për nga mërë të fundit të bëni Israileve, dhe se si Allahu Azza wa Jall e shpëtoj dhe ngriti Isaj në qiel dhe folëm, kur më shefët urtësia, cila është urtësia, dhe pse Allahu Azza wa Jall Isaj të birin e Merjemës e ngriti në qiel dhe la gjallë. Pra ne dhe më te i vazhdojmë të flasmi mbi ato argumente që kanë ardhë që duhet t'i din çdo musliman që ka të bëjë me zbritjen e Isait a.s. Pra vlezër të ndershëm musliman, cila është urtësia dhe hikmeti që Allahu Azza wa Jall ta zgjedhë një pejgamber, ta zgjedhë Isai biri Merjemit dhe ta zbrese prej që elit në to. Hikmeti par, pra urtësia e par, ansht që ti bin që fotët dhe që të demanton, që a demanton që fotëve gënjeshtrën dhe iftiran që ja qitën Isai të biri Merjemës kor i thanë se ne kena mbyt ata. Ndërsa për çka e mbytën që fotën Isai ibn Merjemin kemi tregun derset e kaluar. Pra këtë mendim dhe këtë urcin e ka zgjedh Ibn Hajar Asqalani në komentin e Sahihul Bukhariut në Fethul Bari. Hikmeti dit, urcia e dit, si që kanë thonë djetartë, është se Isa ibn Merjemit jo ka drejtu me lu që Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall si kur që zgjodhi për nga merë ta ban dhe prej ummetit të Muhammedit alayhi salatu wa salam. Transmeton Ibn Jaririn në tefsirin e tij nga Katade. Pra vllai dashur musliman, ndëgjoj këto fjalë të Katades që na transmeton prej një pejgamberi të Allahut që ta dish vlerën tënde që Allahu Azza wa Jall të zgjodhi dhe të bani prej umetit më të zgjedhur. Transmeton Katada dhe thot se Musa i a.s. në fletushkat e ti, në plakat e ti lexoj diçka. A ke dëshirë me dit se çka përmbajten plakatët e Musa i a.s. si pas këti transmitimi se Musa i a.s. në këto plakata lexoj dhe pa që ummeti më i zgjedhur është ummeti që urnon në të mirë dhe ndalon prej të keqës. Atëherë Musa i a.s. ju lutë Allahut Azza wa Jall dhe i tha, ja Rab, pra bane ummetin tim që posedon këtë cilësi dhe këtë veti, pra bane ummet që urnon në të mirë dhe ndalon nga keqë. Allahu Azza wa Jall i përgjigjet Musajt a.s. dhe i thot se kja është ummeti Ahmed, pra ummeti Muhammedit a.s. Pastaj Musajt lexon në këto plakata dhe shef dhe thot në të shkruat do të vjene një ummet, ummeti fundit, si pas transmitimit Ahmedit ummeti 70 me rap. Ashtë për nga kryimi ummeti fundit,
po do t'jet umet i par që do t'hije në gjennetin Allah. Atër Musaj a.s. i thot, ja Rab, bane ket të jet umet i im. Allahu i përgjigjet Musaj dhe i thot, ja Musa, kja është umet i Ahmedi. Pastaj Musaj gjithashtu lexon në këto plakata që në të shkruat se i vetëmi umet që ka mundësi të marë në mend Kuran i Kerimin, librin Allah, si që ka në transmedim se e në gjilët, dhe me thonë libri Allah gjindet në gjokësat e tyre, thotë Musaj a.s. O Zot, banet që jetë umeti im. Allahu i përgjigjet dhe i thotë, ja Musa, kja është umeti Ahmedit. Pra vetëm në umetin Ahmedit, Allahu azze o gjel e ka bo që të majnë men ko fëmija dhe tre vjeqar ta din Kuran i Kerimin për menç prej në fillim dhe mbarim. Ndërsa umetet qera me vdekjen e pejgamberëve të Allahu është manipulu dhe është ndryshu. Gjenen i prift dhe pop që e din për menç Injilin apo të vrat s'ka shansë. Ka veçori prej veçorive të umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj lexoi Musa i gjithashtu në kletushkat dhe plakatat e tij se do të jetë një umet që do ta lufton të padrejtën derisa ta lufton Dejjal. Tha Musa, ja Rab, bane ketë të jetë umeti im. Tha ja Musa, kja është umeti Ahmed. Tha gjithashtu gjeta në ta se pashte do të vjene një umet që sadakaja lëmosha e tyre do të hien barkun e tyre pa ju pak su se vap. Tha ju lutë Allah të zëva gjel dhe i thash, ja Rab, bane të jetë umeti im. Tha kja shumeti Ahmed, për para 69 popuj, si ka qenë forma e lëmoshës dhe sadakas, apo plaçkat e luftas, i kanë mori, i kanë qitë me një mal, me një skan. Nëse ka arë zjarën prej qielli dhe i ka gjik, kjo ka qenë shenjë, se Allah azza wa jall ja ka pranu sadakan apo lëmosh. Po në rast se nuk ka ardhë zjarën prej që elit, e kanë pas haram që të zgjatin dorën dhe të ngrojnë prej asaj që e kanë lonë për Allah. Po e kanë qitë qenve, e gërësirave dhe zojëve. Ndërsa umetin e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, zeqati mirët prej të pasurve, i ipet fukarave, dhe fukarat e ngron dhe kjo prej pasuris mahalal që hin barkun e tërë. Si që kanë allo dhe të pej nga merit sallallahu alaihi wasallam, para ta Musa i tha, ja Rab, bane të jetë umeti im. Tha kja umeti Ahmedi. Tha gjithashtu lezovan ta në këto fletushka se ka po të anë një zaman, a i cili vetëm mendon të ban, vendos të ban një të mirë, i shkruat një e mirë. Nëse e ban, ata i shumë fishohet, i dhjetë fishohet, deri t'i bëhet 700. E Allah të zëvëgjel i lutët, ja Rab, bane këta të jetë prej umetit tim, tha kja shumeti Ahmedit, tha dhe lexova se në këtë umet do të ketë që do të ndërmjetësohet për tonë dhe ndërmjetësusi do të jetë prej tyre. Tha ju lutë Allah të zëvëgjel që të jetë prej umetit tim. Tha më përgjigjë Allah dhe më tha, kja është umeti Ahmed. Pra i vetëmi umet që ndërmjetësohet ditën e gjikimit, nga se si që dini hadithin e pejgamberit Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha Allahu më boni të zgjedhi, ja Muhammed, a ke dëshirë që
prej umetit tan të jenë gjise e banorve gjennetit, apo ke dëshirë që ta jap shefaot? Tha pejgamberi Allah, tha kërkova shefaotin ndërmjetësimit me shpres, që do ta shtoj numrin që Allah ma premtoj. Para vdekjes, së pejgamberit Allah, me një hadith që e ka nxjerr Imam Ahmedin musnedin e ti, Allahu ja ben lajmin pejgamberit Allahu që ta pargëzon umetin e ti dhe ti thot, ja Muhammed, banor të gjennetit janë 120 rad, 120 saf, prej umetit tan janë 80. Pra me shefat, pejgamberi Allahu dëvërtet, e te i kaloj dhe shtoj numrin, kjo tregon dashurin e pejgamberit Allahu ndaj umetit të ti. Pra ta Musaj, në përfundim të këti transmitimi, tha ja Rab, më ban prej umetit të Muhammedit. Allahu Azza wa Jall, nipave të Musaj kja pranon luq, dhe Isa ibn Merjemin, e ban prej umetit të Muhammedit a.s. Pra zbritja e Isait prej që elit ashtë se Allah Azza wa Jall Isait ja ka pranu duan, ja ka pranu luqen dhe ka bo prej umetit të Muhammedit a.s. Pa ata Imam Malik na tregon dhe thot, krishterët që jetoshin Sham, kur shkojshin shok të Muhammedit sallallahu alaihi sallam në Sham, pashparitshin në mezveti dhe thojshin, a pishifni këta, këto janë më të mirë shok të Muhammedit, më të mirë se shok të Isait alaihi sallam. Këndimuasit e Muhammedit janë më me vlerë dhe më të mirë se sa shok të Isait ibn Merjem. Dhe Allahu Azza wa Jall këta e vërteton me Kurani Kerim. Ngroni këto ajete në fund të kapitullit El-Maide. Popullin pala më e zgjedhur e Isait ibn Merjemit, të cilët u deklarun vullnetarisht se do të jenë dims të Isait ibn Merjemit, e pastaj çka i thojnë Isait ibn Merjemit, atë fjalën të cilët ja than dhe kërkesën që ja paraqitën Isait e birit të Merjemit, Allahu Azza wa Jall na regjistroi në Kurani Kerim. Dhe thot Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa idh qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alayna ma'idatan min as-sama'. Dhe kur than dimësit e Isait, ja Isa i biri Merjemit, a ka mundësi Allahu të na zbresën një triez një sofër prej qielit? A ka mundësi Allahu të na zbresën, të na zbrite prej qielit një sofër që të ngronë prej asaj? Këto dietarët e trajtojnë këta jetë se pse shok të Isa i bni Merjemit nuk dolem pi besimit në këtë rast, edhe pse dishuan fuqinë Allah. A ka dishim, a ka mundësi Allah, a pitët, a ka mundësi Allah? Isa ibn Merjemit i përgjigjë dhe i thot, kalet të kullah, keni frikë Allah, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimta. Kalum, nuridu enne kule minha, kemi dëshirë të hajnë për asaj. Qëtën, wa tatma'in qulubuna, dhe të na pushoj zemra. Wa na'lam an qad sadaqtana, dhe të na pushoj zemra dhe ta dim se vërtet ti je besnik. Wa nakunu 'alayha min ash-shahidin, dhe të dëshmojmë për ta se Allah e ka zbrit për qiellit. Tregoni një gjarje që shokët e pejgamberit Allahut e kanë kërku një kërkes të tilë. Po Ebu Bekër Siddikut radiallahu anë, kor i ven lajmi se pejgamberi Allahut në një pjesë të natës ka kalu prej Mekke në Kuc e pastaj në qiell, dhe i ka thonë, ja Ebu Bekër,
shokujit pretendon se kështu ka ndohë, që ka thot Ebu Bekr Siddiq? Ashe vërtet që i ka thonë? Nëse ashe vërtet që i ka thonë, ta unë e besoj që i ka ndodh edhe ma shumë se kaq, dhe ka shku ma larkë se kaq. Preja ditë, e mërtohet Ebu Bekr Siddiq, besnik, pa ata Isa ibn Merjemi, e i dinte si që thot Imam ibn Kethiri, se dhe në librat e vjetra, është krujt në bivlerën e shokve të pejgamberit Allahut, pra më i zgjedhuri, e ka dhe xhamatin më të zgjedhur, më i zgjedhuri, e ka dhe xhamatin më të zgjedhur, si që ka thonë Abdullah ibn Mesudi, rahimallah, që Allahu i shiqoj zemrat, dhe e gjithë zemrën më të qlirt, më të pastër, të pejgamberit Allahut, e zgjedhi të jetë vule për nga mërëve të Allah, pas ta ishi që i zemrat, dhe zemrat më të pastërta, i boni shok të për nga mërët sallallahu alai sallam. Kja shikmeti, që zbret Isai prej që elit, dhe të realizohet andra e ti, të plëcohet dëshira e ti, të pranohet duaja e ti, dhe Isai ibn Merjemi gjithashtu, e ka paralajmru popullin e vetë, se ka me ardhë pas ati një pejgamber. Me gjitha ta, krishterët e kanë lënë pas dore për gëzimin e ati dhe nuk i besuan Isa ibn Merjemit në fjalët e ti, pra kjo është urtësia që vijon se ndonjëherë ka nevoj njeriu ta bindë diken me vepë. Pra Isa ibn Merjemit zbret me i bindë krishterët se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i Allahut dhe është pjesë e besimit tonë. Praj që nuk e beson për nga merin Allah, leti beson të gjithë për nga merë, leti beson të gjithë librat, nuk ka mundësi të shpëton në akhiret, nëse aj nuk e beson për nga merin Allah. Ju e dini ngjarjen e Zejd ibn Harithës, që për nga merin Allah, Zejd ibn Harithën e ban birë shpirti, e pas taj Allah janë dalon, me gjitha ta edhe mëtej me kasit e thirin Zejd i biri Muhammed. Pra Allahu Azze o Gjell deshti me kasve dhe deshti pasardhve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që a kuptoje njëherë dhe për gjithmor se me i dhonë dikuj gjall apo me pranu gjall nuk lejohet në Islam dhe është haram prej gjunave të mdoja, që ka thonë pejgamberi Allahu, ato që japin dhe pranojnë, s'kan për të nuhat erën e gjennet. Me gjitha tanë, me kasit, vazhdoshin ende mëtej, të thirin Zejdin, gjali Muhammedit. Atërë ndodhë, ndodhia praktikë, që lëndodhë, Zejd ibn Harithe, atë që e konsideroshin gjalin e Muhammedit, e shkororizon bashkëshortën e ti, Zejnebin bijen e Gjehshit dhe e marton për nga meri Allah me urdhin Allah. Atë në atë moment bindën me kasit se vërtet Zejdi nuk qenë ka gjali Muhammedit, nga se s'ka mundësi vjeri ta marton nusën e gjali. Ka nevoj praktikisht. Allahu Azza wa Jall na thot në Kurani Kerim se Isa ibn Merjemit para lajmëroj, thawa mu beshiran bi rasulin jeti min badismu Ahmed, po ju përgëzoj me një pejgamber pas meje që ka me ardhme emrin Ahmed apo Muhammed. Thot Allah, falemma jaahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Ju erdhën argumentet e qarta, çka than? Kjo është magji e qartë. Allahu Azza wa Jall me hikmetin e tij ngriti Isa ibn Merjemin, pargazuesin e pejgamberit Allahut, që ta zbrit në ahiri zaman dhe të farën vepër që do ta ban, do ta thën kriçin dhe do të jetë xhamati i imamit i gjemotit për nga mërit Allah. Mi tregu, o, ju krishter, ju kam tregu se ka me arë një për nga mërë.
dhe ju kam dhitë që të besoni të banu gjemoti ti, ja pra unë, me vepar jam gjemoti pari ti. Dhe jam me Isa ibn Merjemit, ka shikmeti që Allah azza wa jall e kalon që të zbret praktikisht i kregon krishtere, se ju që e qmoni kriqin, ka qenë vendi me thi, a nuk ju vend torp juvë, që të madhroni dhe të bekoni me ta me një vegël që pretendojnë që i futët që muën tam kanë byt dhe pre ju e por është dash jo me ndërtu kriqet të madha është dash me i thi kriqet e dita është kërku pre juve të bani gjemoti Muhammedit Nëse dëshironi gjennetin e Allahu dhe shpëtim Këtër ikmet që cilën ardhje në Isa ibn Merjemit Me demantu se është gjalli Allah Allahu azza wa jall thot në Kur'an i Kerim Wa kalu të khadar Rahman walada Lëkat gjithëm shejën idda Thanë Allahu ka gjall Allahu thot keni bon një vej për të shëmtum Keni thonë një fjallë të ligë Të kedu se me watu Jetë fatërë në minho A konë duke pëlsit qeli Dhe janë konë toka duke u cëptu Janë konë dhe kodrat duke u shkatru Për atë fjallë që ja keni thonë Allahut azze o gjel Allahut nuk i takon me pas mi Pa thot për një meri Allahut Më ka ofendu biri Ademit Edhe pse ati si ka taku të më ofendon Ka thonë Allah Ka fmi Allahu azze o gjel nuk ka nevoj për fmi Kusha që ja vërteton krishterve Se vërtet Isa ibn Merjemit Nuk ka gjalli Allah Po Isa ibn Merjemit Aja prej pasardhve të biri të Adem As pasardhve të Ademit ash njeri I lindur pa baba Pra Allahu azza wa jall prej toke ka kriju Në tokë ka me këthi Dhe prej tokës ka me në rinjall Në atë manirë si që ka thon Allahu azza wa jall në Kurani Kerim Min ha khalaknakum Wa fi ha nuidukum Wa min ha nukhrijukum Taratën ukha Prej tokës ju kemi kriju Në tokë kemi ju mu ju këthi A ka mundësi dikush me thonë se jo filoni nuk a këthi në tokë? Tregone një, që za këthi në tokë, ashtë njën, aja është Isa ibn Merjemit, pra do të realizohet ardhja Isa ibn Merjemit, që të plotësohet premtimi Allah, fa dhe Allah në ta kemi me ju këthi, dhe prej asaj kemi me ju rinjall. Pra Isa ibn Merjemit, ka me ardhë për hikmetet të ndryshme, dhe me vërtetu se me i afer me pengamberin e Allah si që ka thonë pengamberi Allah ma afer Isa ibn Merjemit kushan jemi ne ma afer Isa ibn Merjemit thot pengamberi Allah jemi ne derisa pengamberi Allah kur pytët për vetën e ti thot une jam rezultat i lutjes vllavit tim babës tim Ibrahimit Ibrahimi a.s. dërton qabën pas i përfundon e ban një doa këtë doa Allahu azza wa jall na ka zbrit në Kurani i Kerim dhe i ka thonë Allahu të Rabbena ba'ath fihim rasulen minhum o zoti madh pra dërgoja arabve korejshëve në veçanti një pengamer prej tyrë Qfar emisioni, qfar detire do të ketë ki për nga mërë Jeqlu alejhim ajatik Që jale zënë fjallë të tua Wa ju allimu humul kitabe wal hikme Dhe jamëson librin dhe urtsin Wa ju zekihim Dhe i pastron inneke entel azizul hakim Pra Allah wa zogjel ka premtu Se luqen e cila nuk ka gjuna në ta Do të pranoj edhe nëse vëno Pra Allah wa zogjel Ibrahimi t'ja pranon luqen dhe thot për nga mërë Allah
Pra unë jam rezultat i lutjes së vllautim Ibrahimit dhe përgazim i vllautim Isait të birit të Merjem. Isait të birit të Merjem. Këto janë disa urtësi që Allahu Azza wa Jall ka dërë që Isa ibn Merjemin të ngrit lart në qiell e në fund të ahiri zamanit të zbret Isa ibn Merjemit dhe na treguam dersin e kaluar disa jete që sinjalizojnë zbritjen e Isa ibn Merjemin dhe shumë hadithet për nga merit Allah që kanë ardhë se Isa ibn Merjemit ka me zbrit në ahiri zaman. Jo këto hadithe vetëm si lajme, po janë pjesë e besimit ton. Pra ke kujdes, ai cili nuk i beson apo nuk beson zbritjen e Isait të birit të Merjemit, del prej dinit Allahut Azza wa Jall. Për çkak se hadithet janë në rangun e haditheve mutawatira. Dhe shumë dietar kanë transmetu këto hadithe dhe pejgamberi Allahu me një hadith thot, nëse Allahu ma zgjat jetën, do të takoj vllavin tem Isai në biri Merjemit. Ndërse me një hadith tjetër thot, vllavi jem Isai ibn Merjemit ka me kalu pran varrit tim. Na ndersin e ardhshëm do të elaboroj, do të regojnë si bashkohen këto dithonjë. Me një hadith thot pejgamberi Allahu, nëse Allahu ma zgjat jetën, do të takoj Isai në biri Merjemit. Në qedrin hadith thot pejgamberi Allahu, Isa ibn Merjemit ka me kalu pran varrit tim, ka me më dhonë selam dhe ka me jakti selamin. Si ka mundësi njëti njëri të thot edhe këtë hadith, edhe këtë hadith. Të shohim ndërsën arshëm, për çka këse do të detalizomi si bashkohen këto dy hadith. Mirë po sot inshallah do të flasmi për pamjen, për shkrimin e Isa ibn Merjemit, që nën kupton se ardhjen e birit të Merjemit a e sigur dhe s'ka dishim ta. Cili prej nesh ka dëshirë të din pamjen e Isa ibn Merjemit si që kanë ardhë në hadithet të vërtet. A shë vërtet, ajo fotografia e cila gjindet në për kisha i gjveshur Isa ibn Merjemit dhe cilët janë pamjet cila është figura e vërtet e Isai biri Merjemit që na transmeton pejgamberi Allahu. Transmetoj hadithën për pamjen e Isai ibn Merjemit të shumt. Në emnin Allahu do t'i shkurtoj. Pamja madhësia e Isai ibn Merjemit. Thot pejgamberi Allahu, Isai biri Merjemin e kam pa. Kua e pave, ja Rasulallah, kua takove me ta, thabi Isa ibn Merjemin e kam panë di gjengje. Ndëgjoj me vëmendje, kur po thamë di gjengje. S'po thamë di herë, po thamë di gjengje. Pejgamberin Allah, Isa ibn Merjemin e ka po pejgamberi Allah duke qenë një herë zgjut dhe atë kur ka hip në qiem. Nditën herë e ka po në gjumë. Dhe për këto hadithe kemi treguar kur kemi fol për dëgjall. Pra pejgamberi Allah e ka pa Isa ibn Merjemit ashtaku me Isa ibn Merjemit di form, një herë zgjut dhe një herë në gjum. Noja menjen këto për çkak se ka të bëjë me disa përshkrim. Pra Isa ibn Merjemit konsiderohet sahabiu i fundit që vdes nga se është taku me pejgamberin e Allahut gjallë, jo në gjumë, gjallë, dhe ata në qiellin e dytë, si që kanë dhirë Imam Bukhariu dhe Muslimi, thot pejgamberi Allahut, qiellin e dytë shkurtimisht, i poshtë ditë zakt. E ato ishin Jahja, i biri Zekerjaj, dhe Isa ibn Merjem. Isa i biri Merjemit në qiellin e dytë ishte me shpirt dhe trupë. Rajon, nga se ende s'ka vdek, Jahja i biri Zekirjaj ishte vetëm me shpirt. Si shtot Ibn Tejmia, vetëm fizionomia Jahjes
U pat para fitiru në atë vend si që i takon për nga mërëve të Allah. Dhe për këta folëm desin e kaluar, po po e përsëriti për çkak se disa nuk ju kishte qenë e qarë. Pra Isa ibn Merjemit e ka po gjallë dhe e ka po në gjumë. Si e pove ja Rasulallah, Isa ibn Merjem, tha Isa ibn Merjemit ishte një mburë as i madh e as i vogë, mesatar, as i shnosh e as i dopë. Pra e kuptove madhësin dhe trashësin e Isa ibn Merjemit. Çfarë ngjirje kishte? Transmeton e Borejra dhe ibn Abbasim hadithe që i ka pa për nga meri Allah Isa ibn Merjemin duke qenë qutë. Këjtë transmitimet thojnë se ka qenë i bardhë. Pak hikte në të kuqë. Ndërsa ibn Omeri që e transmiton hadithin që e ka pon gjumë për nga meri Allahut Isaj, thot Isaj i biri Merjemet ishte me ngjirë esmer apo me ngjirë si zeshkan. Qëli është e i vërtet? Do të lau ma vonë, për çkak se në këto transmitime ka ndryshime dhe si bashkohen këto transmitim. Sa i përket gjoksit të Isa ibn Merjemit, na përshkun për nga meri Allah dhe thot se kishte gjoks të gjon. Pra Isa ibn Merjemit e kishte gjoksin e gjon as i madh, as i vogë, as i dopt e as i shnosh, ndërsa flokt i kishte të gjate, tha për nga meri Allah, deri se ja kishte mbulu supet Isaj të biri Merjemit dhe i kishte të drejta, pra i kishte të shtrira. Ndërsa me një transmitim thot se e pash Isaj në biri Merjemit që i vizlojshin flokt e ti të mledhura. Pra të drejt, vetëm këtë dipika për shkrimit të Isa ibn Merjemit ka ndryshu transmitimit. Pra të ndëgjojmë hadithin e pejgamberit Allah që ne ka nxjerr Ebu Hurejra. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, natën kur u ngrita rralt në qiell, tha e pash vëllahun tim Musaun. Thëm ja Rasulullah, si ishtë? A keni dëshirë me ditë si ka qenë Musaun? Pejgamberi Allah tha e pash Musaun i mbushur. Pra nuk ishte i dopte, nuk ishte i shnoshur, po ishte i mbushur, ma i mbushur se Isa ibn Merjem. Dhe ishte i gjatë si me pas prej ardhjen prej fisit shenua nga Jemeni, njërës të mëdhoj. Pra i Musaj alej salam ka qen i madh. Njoni thotu në kejt e kam parafitiru se i dopt edhe i vogër, se firau një i madh, ku se Musaj alej salam i vogër. Pra pe jamere Allah të ka pa Musaj në atë formë si ka qen Musaj i madh, i mbusht. Flokt e Musajt, po dalë për këtë hadith, kanë qenë të shtrirë, pra nuk i ka pas drejta si që transmitohet në disa transmitime, edhe pse janë të vërtet. Musaj a.s. i ka pas flokt e drejta, në gjirën e ka pasën si me qenë sudanez. Pa ka qenë zeshkan. Musaj a.s. Pasa i tha pejgamberi Allah, tha e pash dhe Isaj në birin Merjem. Si ishte ja Rasulallah? Tha ishte mesatar i kuq. Arabt kur thojnë i kuq do me thonë i bardh. Se ku t'i ven marrës kuqët, edhe pse në zamonin bashkohor, në veçanti njerëz me posta, nuk s'kuqën. Po të arabt ku t'i thojnë i kuq, do me thonë i bardh,
që i kutë nervozohet apo kutë torprohet skuqët. E ai që janë zë shkan, ai nuk skuqët. Për këtë arsye i thojnë i kuq. Tha e pashë Isa i biri Merjemit, tha ishte i kuq. Dhe i pikojshin flokët ati dhe i zdritshin, i kishte krejë flokët deri sa i ambulojshin krahërorin dhe i pikojshin flokët si kur me pas dal tash prej banjës. Tha dhe e pash Ibrahimin a.s. Kujti për njajke Ibrahimi a.s. Tha Ibrahimi a.s. më shumë i për njajke vlau t'juaj pra pejgamberit tuaj Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kush din çishka qen pejgamberi Allahut prej mua ka dhurat. Tash pas ders, kush tregon si ka qen pejgamberi Allahut prej meje ka dhurat të veçantë. Për ta ditë si ka qen Ibrahimi alayhi salam. Pastaj tha pejgamberi Allahut, më afruan di pjatë. Si pash në ta çka ka? Tha nja Muhammed zgjedhe cilën dush dhe pi prej cilës dush. Tha zgjodha, tha në ta kishte pas qumsh dhe pyta. Ndërsa në pjatën qeter kishte pas alkohol dhe mu përgjigjen dhe më than ja Muhammed e zgjedhe natyrën. Si kur që ta kishe zgjedhe pjatën qeter, ta kishe pi pe pjatës qeter, do të kish deviju ummeti it. Dhe këtë hadith e kanë nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslim. Pra Isa ibn Merjemit në këtë mënyrë na i përshkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilët sahabi më shumë i përngjante Isa ibn Merjem. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi me hadith dhe tha: dhe e kam pa vllahun tim Isa i biri Merjemit që më shumë i përngjante Urwat ibn Mas'ud al-Thaqafiut. Urwat ibn Mas'ud ka qenë i bukur, jo vetëm i bukur, po këtë gjuhën tonë bashkohore pedant. Ka pas dëshirë pastër me ecë. Pra e kam pa vllahun tim Isa i biri Merjemit që i përngjante Urwat ibn Mas'ud. Urwat ibn Mas'ud ka qenë njeri më i nderuar në Taif, derisa mushrikët fillimisht, kur kanë thonë pse si zbriti ki Kur'an njeriut më me famë në mesin e difshatrë. Kush janë këto difshatra? Mekke dhe Taif. Cili njeri ishte më me famë? Në atë zaman para se të fillon shpalja ishte Urwat ibn Mas'ud al-Thaqafiu, i cili pranoj islamin pasi pejgamberi Allahut kthehet prej Taif. Pastaj Urwat ibn Mas'ud, njeri ma me nder, shkon Taif për në tiftu në islam e mbysin. Dhe para se me vdek Urwat ibn Mas'ud, e pysin Urwat ibn Mas'udin dhe i thoj: qish penin vet? Tha ket hedije vetëm Allahu mundet mu me ma qu. Ma ka qu shë i lëkin fshatin tim. Allahu azza wa jall ket dhurat ma ka dhuru. Po vdes elhamdurillah për dinin Allah. Kur jemi këtu, kam dëgju një hoq ka udhëtu prej Arabi Saudite në indite një hoq. Tha kur jam ulte aj, tha ishte kom të fol për Khalid ibn Walidin, se sa beteja Khalid ibn Walidi ka hi edhe në fund nuk ka vdek shehit. Tha ma ka dhon një dobi, tha ja ka vle ketë këtë udhëtim kom që e kam bon. Tha ja ka vle, vic për këta, me pas shku një ndi, ja ka vlej. Ato që ja kanë ditë vlerën dituris. A e diri pse Khalid ibn Walidin nuk ka vdek shehit, nuk ka vdek imbytur, po ka vdek në shtrat. Na pyti hoxha, na i rudhëm kratë se dish.
Tham nga se pejgamberi Allahut e ka emërtu dhe i ka thonë shpata Allahut. E shpata Allahut a thet? Shpata Allahut thet? A ka mundësi mu thi? Pra dhe Khalid ibn Walid nuk mbyt, pasi që pejgamberi Allahut e ka përshkujt shpata Allahut. Shpata Allahut nuk thet? Dhe Khalid ibn Walid nuk mbyt. Thash me veti vallahi viç për që këta me pas arpi a gjeja pas ka vle. Kjo e dija, kjo dhurata, a atyreve të cilët kërkojnë dituri për të njofë dinin Allah të zë o gjel, na këthemun për shkrimin e Isa ibn Merjemit. Pra si ka qenë në gjira ibn Merjemit, nga se Abdullah ibn Omeri, transmeton Imam Bukhariu, thot pasha Allahun, nuk është e vërtet që Isa ibn Merjemit ka qenë i barë. Pa i ka qenë zëshkan. Këtë bej, kush e ban? E ban Abdullah ibn Omer. Si mojmë t'i bashkojmë këto hadith, ndërsa ibn Abasi dhe Bureira transmetojnë pej pejgamberit Allahut hadithet të vërtet, atë gjithë. Se Isa ibn Merjemit ka qenë i barë. Bashkimi i parë e këtira hadithëve është se ka mundësi Isa ibn Merjemit s'ka qenë flak i barë, pak si zeshkan, dhe për këtë arsye nuk ka kundërshtim hadithat e ibn Abbasit dhe Burejras me hadithin e ibn Omer. Kja bashkimi po. Ibn Hajar al-Asqalani thotë se ai ka qenë zeshkan, vetëm kura lodh as kuq. Pra nuk ka qenë shumë zeshkan, për këtë artësie e ka cilësu për nga mërja Allah me disa adithe se ka qenë i kuqur, disa adithe që ka qenë zeshkan, ndërsa Imam Neveviu në pajtimin e këtiri vajeteve ka thonë se s'ka qenë as i bardh e as zeshkan, po ka qenë mas kësaj dhe asaj për këtë arsije dhe ka ndryshu transmitimit. Ndërsa për flokë të Isa ibn Merjemit, është e vërtet se Isa ibn Merjemi i ka flokë të drejta, deri se jam bulojnë supët e ati dhe thot për nga meri Allah, ko zbre se Isa ibn Merjemit, nëse ullë kokën, tha i pikojnë pika uj për i flokëve të ti. Nëse ngrit kokën, tha hecin pikët e ujit në flokë të Isa ibn Merjemit, si kur me qenë margarit. Pra Isa ibn Merjemit, i zgjedhur dhe i bukur me flokë të krehua, ndërsa hadithët që ka narë, se Isa ibn Merjemi ka qenë i mledhur, ka thonë dietarët e kanë pasë për qëllim trupin e jo flokët. Do me thonë, nuk ka qenë shumë i hapë, po ka qenë mishin, e ka pas të shtrëngum, ma i skujti ka pas të shtrëngum, nga se në ketë fonë flasin adithët e për nga meritë Allah. E njoni përfundim nëse thotë, valla këto bashkimet adithëve s'pun poshon zemra. Ka thonë një djetarë, nëse nuk të poshon zemra, atëre dije se për nga meritë Allah, të Isa ibn Merjemi e ka pa një dëgjengjë, njëherë qutë, e njerë në gjumë, e cila ka përparësi. Ka përparësi ajo që e ka po zgjutë, para asaj që e ka po në gjumë, se në gjumë ka mundësi me pos ndryshime, a qutë nuk ka mundësi me pos ndryshime. Si e ka po zgjutë, e ka po të bardhë e jo zeshkan, dhe e ka po me flokë të drejta, e nuk e ka po në me flokë të mledhura, dhe Allahu azza wa jall më mirë e dinë. Pra kjo ishte çka ka të bëjë me përshkrimin e Isa i biri Merjemit alayhi salam. Kur ka për të zbrit Isa i biri Merjemit në cilin vend dhe në çfarë formë? Sa i përket se kur ka për të zbrit Isa ibn Merjemit, ne kemi treguar ndërsa për Dejjalin kur kemi fol se kur ka për të zbrit Isa ibn Merjem. Isa ibn Merjemit ka për të zbrit në ditët e fundit të Dejjalit dhe saktësisht në kohën e namazit të sabat, në cilin vend do të zbrit
kemi fol një ders, prej dersave kur kemi fol për dëgjallin, nga se i kemi tre transmitim. Një transmitim thot se ka me zbrit në Damask, i diti transmitim ka me zbrit në Jordan, i treti transmitim ka me zbritën në Palestin, në Kodës. Cila është e vërtet? Të gjithë janë të vërtet. Dhe thamë se Isa ibn Merjemit ka me zbrit në atë vend ku është Imam Mehdiu. Isa ibn Merjem, ku ka me zbrit? Ati ku gjindet në atë kohë Imam Mehdiu. Po ku është Imam Mehdiu? Imam Mehdiu është njonin prej këtire tre venëve. Pra bashkimi rivajetëve ka me zbrit në Damask. Ato që i kanë thonë Damask kanë ndryshu mendimin të cila gjami, të cila minore. Ate minore e gjatë e gjamis e mëvi, apo të minore e cila gjindet tek dera e tregut në lagjen Duma, ku shumica e në krishter. Dhe thamë se ne anojmë mendimit se në këtë lagjë. Po qka si janë komenti për ato transmitime në Jordan edhe në Palestin, thamë se në Jordan në fshatin të cilën e cekëm, fshatin si që kanë ardhë hadithe, Aqabatu Afiq në Kufi me Sirin, është një fshat ati do të atakon spari dëgjall. Dëgjall i hik dhe Isa ibn Merjemi dhe vetë në Kodës dhe e mit dëgjall. Pra Isa ibn Merjemi të me vërtet është e zbrit në Damask. Në qëfar forme do të zbrit? Si do të zbrit? Ka nërdhë hadithet për nga meritë Allah se Isa ibn Merjemi këtë zbrese i ka durt e ti të mbështetura mbi di flatrat e melekëve. Pra melekët e zbrit. Kjo të regon se nuk kanë zot. Me pas qenë zot s'kishte pas nevoj melekët me zbrit. As gjalli Allah zbret mbi duke i pas kratë e ti mbi di flatrat, mbi di melek, zbret Isa ibn Merjemit në kohën e namazit të sabau pasit thirët i kameti. Thot pejgamberi Allahut është i mbështjellur me di petka. Pra jap ma përshkujnë edhe tesha që i ka dvesh. Pra fotografi që i kanë në përkisha që është i zhveshën nuk është e vërtet. Dhe për këta kam argumente dhe dokumente dhe material një legjerat me majt pika i kanë prun këto fotografi edhe pse priftet e partë krishterve janë konë kundra fotografim. Dhe ato e kanë posë besimin se sinë me loqët e tash i kanë bon këto fotografi të, në të cilët luten dhe adhuron dhe këto e kanë prej paganve i dhujtarë. Dhe ka dokumenta për këta. Pra Isa ibn Merjemit nuk është e vërtetë ato fotografia që gjindet, se është turp për pejgamberin e Allahut të jetë në atë formë, dhe është turp për Allahun si pas atyrve që gjallin e ati të tarpron të gjvesh prej petkave, po thot pejgamberi Allahut, zbrit dhe është i mbështjellët me di lloj robe, që edhe ngjyrën e teshave na tregon. Thot ngjyra e petkave të ati shkëlqejnë dhe anojnë në ngjyrën e verdhë apo në ngjyrën si portokall. Ashtë lejohet me bajt kësi lojteshe për meshkuj, do të venë në derse në arshëm, pse Isa ibn Merjemit i ka bajtën këto teshe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu na tregon që i kujt zbrese Isa ibn Merjemit i ka di mrekulli. Isa ibn Merjemit s'ka dishim se nuk zbret si pejgamber. Pra lejohet që me pas mrekulli, apo këto mrekulli janë keramete dhe ndera, do të flasë mi ndera si në arsë. Cilët janë këto di keramete, apo di mrekulli që do të shoqërojnë Isa ibn Merjemit. E para prej atynve, thot pejgamberi Allahut, nuk e nuhat erën, apo nuk e nin erën e Isaj të birit të Merjemit, një jo musliman vetëm vdes.
Era e Isa ibn Merjemi do tjetë hel, bomba atomike para ato të cilët nuk e besoj. Sa larg nuhatet, era Isa ibn Merjemi. Ka thonë për nga mërë Allah të kemë rekullia ditë, nuhatet era Isa ibn Merjemi të sa të shef si një larg. Këto di keramete, këto di më rekullim, janë të veçanta për Isain e birin e Merjemës. Për ata thot Alil Kari ash e të ditë shme. Era apo frime Isa ibn Merjemi ka qenë shkak për të njallë të vdekurit. A i maroj ke zojtë prej bolte, i frike, u qoshin vlëtërojsh. Po e njëjta erë, njëjta frimorje, e Isa ibn Merjemi në ahiri zaman, do tjetë shkak për t'i mbytë të gjallët. Pse? Ndërë se nërshë, do të përgjithmi pse? Imam Kurtubiu në tregon dhe thotë se Allah azze o gjellë mrekulli për Isa ibn Merjemi që e ka bo që era e ti të nuhatët sa ti shëfë siri që që i futët jo muslimant s'kan mundësijas më ju afru mos shflosmi që ati mi bon dhe një dam pra nëse Allah u donë me rujt dikan a ka s'ka mundësi me rujt pa pasën trupëroja pa pasën komandosa ka Allah azze o gjellë mundësi pra Isa ibn Merjemit dhe prën e parë që do të banë në tokë do të falet mas me diju pse? Ibn Gjauzi është përgjit dhe ka thonë mos me pas bon që këtë pun Isa ibn Merjemit kishë mira në problem cilën e problemi? Dhe kishë mira problem se a ka arë si për nga merë a si gjemot i për nga merit Allah fa po kur u falë mas imam me diju fillimisht i tregoj se kam ardhë me shëriatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ta shpi që e lindë, nga e mësoj shëriatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe Isa ibn Merjemit, ku të zbrese, a e din Kurani Kerimin përmenç, a din të lexon Kurani Kerim, a e din sunetin e pejgamberit Allahut, nëse nuk e din, kush është ai që do t'ja mëson, a do të vjen Gjibrilin, apo do t'ja mëson dhe një hoq i ati zamoni, nëse themi Gjibrili, a është e vërtet që Gjibrili mund të zbrese pas vdekjes e pejgamberit Allahut? Pyqja qëtër, në atë ku ka khalife dhe imam Mehdiu. Kush do tjetë khalife? A imam Mehdiu? A Isa ibn Merjemi? Nëse është imam Mehdiu, si ka mundësi, më i dopti të jetë khalife në prezencën e ati më të mirë, a lejohet në islam. Nëse themi, se Isa ibn Merjemi dhe kjo është e vërtetë, që aj do të bëhet khalife, si kupton hadithet e pejgamberit të Allahu që i ka thonë, nëse vinë di khalife në bytë në njonin prej atinëve në bytë në të fundit. Si kupton dhe hadithet e pejgamberit të Allahu, që i ka thonë pejgamberit Allahu, se khalifja është vetëm prej kurejshëve. Isa ibn Merjemit nuk është prej kurejshëve. Nuk ka Isa ibn Merjemit nuk është prej korejshëve si ka mundësi Isa ibn Merjemit të i bandë disa vepra që nësinin parë ton janë kundërshtim me shëriatin Allah e pastaj të pretendojmë dhe të thojmë se Isa ibn Merjemit ven me shëriatin e mërë.